opozicin, qoft nga opozita, qoft nga pushteti, apo shfrytëzohet për pojena politik. Qoft kjo rezolut, qoft edhe qasja që ka në anën tjetër qeveria ose majoranca. Po, këtu komun si më kesh përdorën kuptimin politik për dy jonve, por pizom, une i kallë që një vit e tepër, këmë thonë që asë një legjë nuk ja u votoj, për pa u bo sigurimi i policis, pa u bo sigurimi i fësikës, sigurimi shëndetësorë. Nuk e votoj asë një legjë. Une nuk kom subjekt politik, nuk kom nevoj për karjerë politike, se për karjera jeme, në kuptimin me amo dhe se sa që ka për, me luftën e ushtrisë shlirimtarët Kosovës, une nuk muj me mëri karjerë. Edhe këta e din fort mirë. Po tendenca me njëru policin, me njëru e forcen e siguris, e ka kryu e para kushte që me trimnue për shtetin sërb, me provu e abon me hynë Kosovë. Në më thonë, duke i njëru e këtë kategori, ata e kanë qelë një rrugë që me u trimnue shëvenizme sërb. Si kur t'jesh respektu e policia, si kur t'jesh respektu e FSK-ja, me i kry obligimet institucionalisht që fare e kemë obligimni, atër edhe Serbia do t'ishte matë fort mirë a bën me provu ajo. O të sielja jo korekte, tash ajo komën si është deklaruar që për i natë që s'pun me vetoni ligjet në dërkëmtare. Mirë po tash, une edhe këmë thonë publikisht, janë se ne gjatë fushatës elektorale kena thonë që duhet me ndalu gjakderdhin financiare. E sot ne kemë bi 2 miliardë euro i kemi jashtë. 2 miliardë euro, në që ose është një 5%, gati i bjen 100 milion euro në vetë ne i dhojmë për botën. A 100 milion euro tash bashkësia ndërkombëtare neve po na krediton, po na jap grante. Unë i kam thonë që unë e ndihna jo fëndua me marrë një kredi parën teme. Se atë neve për marrëm parën tonë, që ja u këna dhonë aty në për marrëm kredi. Ma mirë është kanë ato 2 miliardë erë, mu investu në Kosovë. Cëla dë bankë e Kosovës i kishtë e këthyje me interes matë në altë venit tonë. Po tjetër e nënë, i kishtë kriju e mbi 100.000 venit punës. 100.000 venit punës e kishtë në altë gjakderdhin financiare. A unë dalë, si pas juve, kjo gjakderdhin financiare, për këto 2 vjetë gjithë? Jo, nuk është ndalu, më thonë, shumë drejtime, po që sështë në altë gjakderdhin financiare, është të keqëpërdërim i bugjetit Kosovës, se parët cëllat qëndroj në sëtë kërë këjem një inflacion të vazhdushum, edhe me qëndru e parët atë gjatë një vend pa konë në qarkullim, ajo është humbje për vetë vetë ju. Me thonë, po kemë një qeveri, është për fatë keqë është e pa përgjeshme dhe nuk ka mundësi me ndru për momentit për shkak se opozita ashtë shumë është dëmtu për gabimeve të veta cëllat jenë bërë maheret politikisht, dhe tash ende edhe opozita nuk po reflekton sa duhet për me ju qasë njërë të duhur, si me thonë, shumicës, me bo balafacimin mes programit që ka balafacua me qytetarët vetë vendosja. Duhet kretë të opozita u doshtë me i qitu në tavëllin, me informu opinionin, qka ka ofru vetë vendosja në fushat elektorale. A është realizua, ja. Më thonë, asgjë gati për e sa që është ofruje qytetarëve,